Besoj deri në fund të prillit, fillim të majit dhe pastaj do dali rezultati. Pastaj do ndodhi siç ndodhi me bordin e paqes. Ju kujtohet që thoshin nuk ka ftesë. Unë e kisha ftesën. Nuk ka ftesë. Doli ftesa të nesërmen. Bo. Pastaj thanë, po kjo që e ka ftesë për shumë, s'e ka vetëm e këtij. Pastaj erdhi ai në Zvicër, unë shkova, isha këtu me vajzën e vet. E, jo, shef, nuk shkoj se e ndaluan, se do ta kështu, do, ore jam me gocën, si. Pastaj shkova atje, pastaj thanë, i korruptum ky, i korruptum ai, iku Amerika. Tashi doli Gjermania, më rregull. Erdhi maj, e do e ngrejmë flamurin gjermon Shijak, ne. Dakor? Ngrejmë flamurin gjermon aty ke lagja Lugina, e do i themi, hajde këtu tashi, se në Shijak ka një veto kundër negociatave. Hajde e merë me Shijakun.